2015 do të ishte viti i ndryshimeve të mëdha në tatimin e shumallrave dhe shërbimeve të domosdoshme për konsumatorët në jetën e tyre të përditshme. Për të dytin vit radhazi, qeveria arriti taksat për qytetarët dhe biznesin. Nga 1 janari hyri në fuqi paketa e re fiskale që parashikonte rritje të tatimit nga 10 në 15% për të gjithë të ardhurat që qytetarët siguronin me përjashtim të pagave, ku përfshiheshin të ardhurat nga qeratë, interesat bankare, lojrat e fatit, shpërblimet e të tjerë. Taksa e qarkullimit që paguhet në çdo litër naftë dhe benzin, u rrit me 10 lekë për litër. Gjithashtu, nga 1 janari u rrit sërish akciza e cigareve me 20 lekë për paketë si dhe dividendi për korporatat, nga 10 në 15%. Qeveria do t'u merrte shqiptarëve 16 miliard lekë më shumë gjatë 2015-s nëpërmjet taksave të reja. Rritja e taksave nuk solli më shumë të ardhura në arkën e shtetit, ashtu siç kishte parashikuar qeveria dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Statistikat fiskale të publikuara nga Ministria e Financave do të ishin zhgënjyese që në muajt e parë. Administrata fiskale nuk realizoi dot planin e të ardhurave në tremujorin e parë. Deri në mars, buxhetit i mungonin 6.2 miliard lekë. Ministria e Financave do të paralajmëronte vetëm 3 muaj pas hyrjes në fuqi të buxhetit të ri rishikimin e parë të tij, duke justifikuar performancën e dobët me uljen e importit të duanit dhe karburanteve, dhe duke dhënë sinjale sigurie për gjendjen e arkës së shtetit. Duani kemi 32 ton më pak importe në duan. Kjo për shkak të ligjit antiduan dhe për shkak edhe të rritjes së akcizës në duan. Nuk e kemi më tani më gjithë karburantin të importuar, po kemi 13.806 ton karburant të cilat vinë nga prodhimi vendas. Një 6 miliard minus, po si që kemi një plan B. Kemi një plan B që shikohet, do të shikojm se si do të ecin shpenzimet apo dhe një rishikim të buxhetit në qershor apo në shtator. Por ekspertët do të gjenin të tjera shkaqe për rënien e të ardhurave në buxhet. Mund të lidhet me një faktor të një planifikimi të egzageruar, do thoja, më optimist se ç'duhet. Konsumi është i dobët në vend. Mund përmenden edhe faktor të tjerë të rastit. Situata nuk është aq e zezë saç mundohen që ta tregojnë mediat. Mundohemi, do të them, ju ftoj dhe juve të shikoni pak dritë në fund të tunelit, sepse kjo do t'i shërbej më mirë dhe ekonomisë shqiptare. Të shihje dritë në fund të tunelit do të ishte vështirë. Muajt që pasuan thelluan gropën në buxhet dhe vun përpara vështirësive të shtuara qeverinë. Ajo u detyrua të merrte borxh për të financuar projektet e premtuara dhe për t'i dhënë stimul ekonomisë. Disa kredi në miliona euro morën nga banka botërore me interesa të ulta, por që në finale do të rrisnin peshën e detyrimeve që do të paguanin shqiptarët për breza me radhë. Vetëm në 3 muaj, borxhi publik i vendit u rrit me 210 milionë euro. Qeveria deklaroi se po merrte borxh për të shlyer detyrimet e prapambetura ndaj biznesit të lëna nga ish-qeveria Berisha në përpjekje për të stimuluar sipërmarrjen private dhe për të injektuar oksigjen në ekonomi. Një nismë kjo që u përshëndet nga sipërmarrja dhe ekspertët, që pasi shenjë të seriozitetit të qeverisë në respektimin e kontratave, megjithëse dyshime do të ekzistonin që atëherë për efekti real që shlyerja detyrimeve do të kishte në ekonomi. Ndërkaq, dobësia në mbledhjen e të ardhurave ishte një problem që qeveria nuk parinte dot ta zgjidhte. Ndërsa çdo muaj që kalonte thellonte humbjet në arkën e shtetit, raporti i Komisionit Evropian do të artikulonte qartë një realitet të pakundështueshëm. Ndër të gjitha ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë, si vende aspirante për anëtarësim, Shqipëria ka nivelin më të ulët të mbledhjes së të ardhurave, duke lënë pas Kosovën. Kjo dëshmon për shkallën e lartë e evazionit dhe informalitetit. Sipas këtij raporti, ne mbledhim të ardhurat vetëm sa 27.8% e GDP-s, ndërsa vendet e tjera fqinë janë shumë më lartë. Raporti i Komisionit Evropian paralajmëron se mbledhja e të ardhurave pritet të qëndrojë në këtë nivel edhe gjatë vitit 2016, duke pësuar një rritje të lehtë prej vetëm 0.1% në 2017-ën. Performanca e dobët zhgënjeu Fondi Monetar Ndërkombëtar, partnerin kryesor të qeverisë në programin e përbashkët 3 vjeçar të nënshkruar në vitin 2014. Në maj, misioni FMN-s u largua nga Tirana pa miratuar lëvrimin e këstit të radhës së kredisë për Shqipërinë. Ekspertët i rekomanduan qeverisë që të merrte masa për të mos lejuar një përkesim të mëtejshëm të situatës me buxhetin në kushtet kur mos realizimi planit të ardhurave vijonte. Kanë hapësirë, nëse më do qojmë, që ketë mos realizimi edhe më të mëdha. Në rrasin e mos realizimit,
kuptohet që ne na kanë ndihur që gjitha taksat. Kryesorja është TVSH-ja. Në momentin që TVSH-ja nuk e zënë si duhet, atëherë kuptohet që gjithë treguesit fiskal. Në analizën që i bën buxhetit, ekspertët evidentuan se gropa deri në pjesën e parë të vitit shkaktoi nga dy taksat kryesore: aksizat, që dëshmonte përritje të kontrabandës me mallrat e fortë, si cigare dhe karburante, dhe nga tatimi mbi të ardhurat personale. Pjesa e ardhurave ka të bëjë me pjesën e punësimit dhe pjesa aksizës ka të bëjë me mallrat e forta, ku kontrabanda e mallrat e forta nuk është thjesht evazion fiskal, por në një mënyrë tjetër është krim ekonomik, pasi një pjesë e këtyre parave reinvestohen negativisht kundër institucioneve të shtetit që kanë për detyrë ta përmirësojnë mbledhjen e të ardhurave. Ndërkaq, edhe biznesi apeloi qeverinë që të reflektonte për një ulje të taksave, pasi rritja e tyre jo vetëm që nuk solli rezultatin e pritshëm, atë të më shumë të ardhurave në buxhet, por përkundrazi rriti evazionin. Të kalojmë nga politika fiskale të shtrënguar në politika fiskale me taksa më të ulta, por me një zbatim rigoros të ligjit. Mos realizimi të ardhurave do të shoqërohej me mungesën e transparencës në publikimin e të dhënave zyrtare. Edhe pse afati ligjor që statistikat fiskale të bëhen publike në faqen zyrtare të Ministrisë së Financave në internet është data 20 e çdo muaji, kjo nuk u respektua. Në korrik, zyrtarët e Ministrisë së Financave justifikuan vonesat në nxjerrjen e të dhënave me sistemin e ritatimor, por ndërsa sistemi u normalizua brenda pak ditësh, vonesat në publikimin e të dhënave do të vijonin edhe muajt në vijim. Ndërkaq që deri në korrik, buxheti i mungoni 11.2 miliard lek nga plani, shumë që do të thellojë në 13.4 miliard lek në momentin që qeveria do të bënte ndërhyrje për ulje në draftin më të rëndësishëm të financave publike. 10.5 miliard më pak se plani, po sepse janë faktorë që nuk varen nga Ministria e Financave. Në shtator, qeveria do të dërgonte në kuvend rishikimin e parë të buxhetit për vitin 2015. Totali të ardhurave u shkurtua me 4% ose me 16 miliard lek, ku uljen më të madhe në të ardhurat që duhet të silin në buxhet e kanë pësuar tatimet dhe doganat. Të ardhurat më të pakta priten nga TVSH-ja, ku do të arkëtohen më pak se programi i fillim vitit 3% ose 4 miliard lek minus, ndërsa shihet se ulje drastike ka pësuar plani akcizave me mbi 6 miliard lek ose 13% më pak. Planit fillestar të buxhetit janë shkurtuar e 3.5 miliard lek nga tatimi mbi të ardhurat personale ose 10%. Shkurtime të forta janë aplikuar edhe për të ardhurat nga taksat nacionale, për të cilave pritshmëritë janë ulur me 7 miliard lek ose me 16.7% më pak. Si rjedhoi e pritshmërive më të ulta nga renta minerare, rjedhoi kjo e konjunkturës së pafavorshme ndërkombëtare. Ndërkaq, qeveria shkurtoi me 3.4% edhe shpenzimet. Shkurtime të forta u bën në zërin e shpenzimeve kapitale me mbi 4.7 miliard lek ose 7% më pak se totali fondit që ishte akorduar në fillim të vitit. Gjithashtu, fondi rezervë dhe kontingjenca u shkurtuar me 10% ose me 548 milion lek. Por pse ndodhi gjithë kjo situatë? Ministria e Financave do të shpjegonte arsyet në një relacion të posaçëm ku do të pranonte për herë të parë gabimet në planifikimin e fryrë dhe jo realist të ardhurave. Ndikim të konsiderueshëm ka mosmarrja sa duhet në konsiderat gjatë planifikimit të ardhurave për vitin 2015 e mos realizimit të planit nga tatimet dhe doganat për muajt nëntor dhe dhjetor 2014. Në të njëjtin relacion, kryefinancieri Cani do të shpjegonte edhe arsyet e mos realizimit të investimeve. Shkaku kryesor vlerësohet planifikimi i fryrë nga Ministritë e Linjës për projektet me financim të huaj. Gjithashtu, mosmarrja në konsiderat të procedurave që aplikohen për këto projekte ka sill vonesa të konsiderueshme dhe përrjedhoi mos realizim të tyre. Në këto dokument, financat pranoni dhe mos realizimin e shpenzimeve për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura ndaj biznesit, që janë realizuar në masën 84%, duke krijuar një deficit në buxhet prej 2.4 miliard lekësh. Krahas rishikimit në ulje të buxhetit, qeveria do të niste më 1 shtator aksionin anti-informalitet, që sipas për llogaritjeve të financave do të siguronte arkës së shtetit $330 milion. $330 milion, ose afërsisht 40 miliard lekë. Por të dhënat e shtatorit, ndërsa aksioni kishte nisur dhe nga qeveria raportohej rritje e xhiros së biznesit, nuk përmirësuan gjendjen e buxhetit. Përkundrazi, gropa u thellua. Të ardhurat e mbledhura në shtator 2015 ishin 22.2 miliard lek, nga 22.5 miliard në shtatorin 2014, ndërsa në raport me planin ato rezultonin duke qenë 2.6 miliard lek më pak.
Efektin kryesor në këtë rënje edhe atatimin mbi fitimin dhe akciza. Për mos realizimin e të ardhurave, edhe pasi shikimit në ulje të buxhetit do të shprehej edhe fondi monetar ndërkombëtar. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Ora News, përfaqësuesi i FMN-s në Tiranë Jan Sarinke do të sugjeronte burime të tjera për gjenerimin e të ardhurave. We had a group of experts look at the revenue shortfall. Një grup i ekspertëve të Fondit Monetar Ndërkombëtar analizoi arsyet e mos realizimit të ardhurave në qershor dhe arsyet ishin nga faktorë të brendshëm dhe nga mjedisi ndërkombëtar. Arsyet që vijnë nga faktorë të jashtëm lidhen me çmimin e ulët të naftës, mjedisin me një nivel të ulët inflacioni, normat e ulta të interesit. Këto mund të konsiderohen si faktorë të qëndrueshëm, permanent, që nuk presin të ndryshojnë të ardhmen e afërt. Për sa u përket faktorëve të brendshëm, këtu mund të flasim për nivelin e ulët të zbatimit të ligjeve të taksave, që janë në fuqi. Gjithashtu, dhe masat fiskale të marra nuk kanë dhënë të ardhura që priteshin. Ajo që ka ndodhur është se me rritjen e normës së taksave, është rritur edhe niveli i mospërputhjes së pagimit të taksave në bazë të ligjeve në fuqi. Për këtë arsye, për të rritur pagesën e taksave, qeveria ndërmori fushatën kundër informalitetit, pikërisht për të adresuar këto probleme dhe për të rritur pagesën e taksave. Natyrisht, jo këtë vit, por vitin e ardhshëm duhen konsideruar edhe burime të tjera të ardhurash për të ruajtur nivelin e të ardhurave, por edhe për konsolidimin fiskal. Por ndërsa të ardhurat nuk mblidheshin borxhi ritej, Ministria e Financave raportoi se në fund të tremujorit të tretë të këtij viti, borxhi publik i vendit arriti rekordin e 73.7%. Duke shkelur çdo lloj objektivi të vendosur nga qeveria, madje edhe kujti, borxhi arriti vlerën e 1 trilioni 61 miliard lek, kuota më e lartë në histori. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare ka parashikuar që deri në fund të këtij viti, borxhi publik duhet të jetë në kufi të 72.4%. Ku shkojnë pra lekët? Për çfarë marrin borxhin? Për rroga, për pensione? Pensione. Nëse ne marrim lekë për pensione, ky shtet ka falimentuar. Po nuk ka vend që merr borxh për pishin. Ka vend që merr borxh për kurim. Punë të mëdha, po jo për pishina. As për kulla, as për stadiume, as për palestra. Dhe kjo nuk quhet punë, kjo që quhet kjo? Luksokraci. Në 2 vite, më pak se 140 miliard lek. Ju jeni të papërgjeshëm, keni marrë borxhin nuk ta takon. Kjo është çështja. Statistikat e 10 mujorit treguan një tjetër mos realizim prej 10.9 miliard lekësh më pak se plani, një dhënë do me thënë se aksioni anti-informalitet nuk ndikoj në rritjen e të ardhurave. Mos realizimi më i madh vinte nga doganat në tre zërat kryesore, akcizat, të vëshëja në import dhe renta minerare. Planet nuk u realizuan as për investimet që për këtë periudhë ishin 17% më të ulta se plani. Qeveria po shkonte drejt rishikimit të dytë të buxhetit. Në mes të dhjetorit, në fletoren zyrtare do të botohej akti normativ, nëpërmjet të cilit bëheshin shkurtime në fondet e disa dikastereve dhe rialokoheshin 5.2 miliard lek investime të parealizuara. 2.5 miliard më pak ishin nga viti i kaluar. Dhe dy ishin tani grantet fonde i zhvillimit rajone pra investimet lokale paksohen me 4.5 miliard. Këto 2 miliard nuk ishe, sepse në aktin normativ këto 2 miliard sa po janë dhënë. Dhe nuk mund t'i japim dyherë, edhe 2 miliard, edhe 2 miliard. Qose ne tani në fund vitit, ja japim 2 miliard, s'kemi pse t'ja lëmë ato 2 miliard këtu. Prandaj, çaj prish, po këse kemi disa prioritete tjera që duham t'i zbatojmë. Nëntori do të thellonte akoma më shumë gropën në buxhet. Statistikat e publikuara sërish me vonesë nga Ministria e Financave tregojnë se të ardhurat buxhetore për periudhën janar-nëntor 2015 ishin 343.4 miliard lek, me rritje 4.3% kundër të njëjtës periudhe të një viti më parë. Ndërsa në raport me planin e rishikuar në mes të vitit, financave u mungojnë 15 miliard lek. Në krahasim me planin fillestar, buxheti të shtetit i mungoi rreth 30 miliard lek. Kjo ndodh teksa 3 muaj më parë qeveria rishikoi me ulje buxhetin dhe aksioni anti-informalitet ka nisur fuqishëm. Shifrat paralajmëruan një rishikim të tretë të buxhetit. Kjo edhe për dy arsye të tjera. Së pari, gjetjen e fondeve për korporatën elektroenergjetike shqiptare për import energjie për të përballuar thatësirën dhe furnizuar me energji qytetarët, dhe së dyti shpërblimet për festat e fundvitit. Duhet me akt normativ, ile s'është çudi që akti të bëhet për dy arsye. Njëra është për pensionet dhe arsye dytë duhet jetë edhe energjia. Tabelat fiskale që shoqërojnë aktin normativ të rishikimit të tretë të buxhetit tregojnë se shpenzimet korrente janë shkurtuar me 1.4 miliard lek dhe shpenzimet për pagat personelit janë shkurtuar me 2.1 miliard lek. Shpenzimet operative dhe të mirëmbajtjes janë ulur me 797 milion lek. Ndërsa janë shtuar me 1.2 miliard lek shpenzimet për fondet speciale që janë përdorur për shpërblimet e pensionistëve dhe 1 miliard lek është shtuar për subvencionet e energjisë.
përballë dështimit me të ardhurat dhe investimet. Qeveria ka hartuar aktin e dytë normativ brenda një muaj për ndryshimet e buxhetit 2015 dhe të tretin brenda një viti, duke thyer rekordin e ndryshimeve në ligjin vjetor të buxhetit, drafti më i rëndësishëm i financave publike.